Vazhdoj. Jemi te detyra e 74. Një zarë është hedhur në tavolinë. Sa është probabiliteti gjasa që të mos paraqitet as 4 as 6? Do më hëndë detyra e 74. Një zarë që i ka 6 faqe, 3, 4, 5, 6. Një zarë është hedhur në tavolinë, sa është probabiliteti që të mos paraqitet, as 4 e as 5. Para se më ju përgjigjë detyrave, çdo herë është me rëndësi me kërku çka me lexu detyrën me kujdes një herë, dy herë, tre herë, sa ka nevojë. Domthonë, pe kërkon gjasën që mos me u paraqit 4 as 5. Sa është gjasa që mund me ndodhë? Mund me dalë njëshi, dyshi, treshi, edhe gjashi. Pra, sa raste janë? Janë 4 raste. 4, po, prej sa mundësive janë? Mundësit janë 6, edhe 4 për 6 e pjestoj me 2, është 2 të tretat. E këshyrëm cëla është zilja 2 të tretat, është në C 2 të tretat. Po, shumë let, ka mujtë pytja me qenë, sa është gjasa që të paraqitet 4 dhe 5? Do më honë, me një dy pytje mujtë më bo. E tash, në qëfë se kishkenë sa është gjasa që mu konë 4 dhe 5, atëherë pej njëshet e ikë 2.3 edhe del 1.3. Do më honë, gjasa e ty në përmendohë. Po, kështu që pytja sakt është nën C. Vazhdojmë të detyra e fundit, edhe detyra e fundit është 75. Genci në çantën e tij ka 60 tupa. Të njëjtës masi, disa prej tyre janë të kuq. Tupa të kuq. Disa janë të bardhë. Edhe disa janë të zi. Nëse ai synon të nxjerrë një top të kuq me siguri absolute, duhet të nxjerrë, nëse don të nxjerrë një top të kuq me siguri absolute, do më do të mi bu 36 tërheqe. Do të mi nxjerë, të mi tërheq. Nëse ai synon të nxjerë një top të zi, me siguri absolute, ai du të bëj 40 tërheqe. Sa topa të bardhë ka në çantën e Gencit? Njëherë, para se me fillu me dohet, për shembull, po thojmë topave se ky është ekuacion me 3 panjor, se tash në çantë janë 3 lloje topave. Topat e kuq, do topat kuq, do topat zi, edhe sa me ndryshu në gjyre,
do të pa jenë të kuq, do jenë zi, edhe do të pa jenë të bardhë, këta vetëm pej rëmlakërëm së bardhë. Etash. E kjo ka qënë është detyrë me tritë pa një vërat. Do më honë, na më mi thonë, këta që jenë të kuqët, i thujmë x, e pa një vëra x, këta që jenë të bardhë, i thujmë y, edhe këta që jenë zi, i thujmë z. Nuk është më rëndësi x, y, z, mund me thujmë me shkune edhe numër atje a, b, c, nuk është më rëndësi, po zakonisht, kur ti morëm pa një vërat, ne i morëm si x, y, z. Çka është kushti më i parë? Kushti më i parë është ke, që në çantë janë 60 tupa, do më thonë x plus tupat e zi, kuq plus tupat e bardh. Plus tupat e zi janë gjithsej 60. Tash, për me tërhjek, një top të kuq me siguri absolute, do të më bu 36 tërheqe. Qëka i bjen kjo? Kjo i bjen se shuma e topave të bardh dhe topave të zi janë 35. Do më honë, y plus z është barazme 35. Pse për dim që është 35? Se kjo po thotë, janë do të pa tjetër për me pas siguri 100% që kemi ndalë një top i kuq, është 36 herë. Të këtu përshamë të kjo rasi jonë, që që të ashtë kjo rasi jonë, sa i ke, po thomë, sa për e listën, 2 topa të barë, 2 të zi, edhe 2 të kuq. Sa është tërheqja absolute që do të me bo, për me dalë një top i kuq. Këtu të ashtë, mund 1, 2, 3, 4, 5, kur ti bësh 5 tërheqje, atëherë, ti ke me siguri absolute që njën e për tyne ka më kone i kuq. Ti mund me qëllu edhe i pari i kuq, po kjo është gjasa që do mund që ti pa tjetër ka me qëllu i kuq. Qëka i bjen? Që 5 tërheqje minus 1, 4, 4 është shuma e topave tjerë, me dytë. Do më honë, këtu e, 36 minus 1, e kemë, tash 14 minus 1 është 39. Po qka janë, në që se dojmë e tjek një të zi, po tash, cëllët janë, x-i plus y-i është barazime 39. Ky ekuacion është ekuacion me tritë pa njohëra, mujë me zjedhë me lojë lojë metode, tash, na, qka po dojmë me gjithë? Po dojmë me gjithë sa jenë topat barë. Topat barë, atëherë e lojmë dëshore ypsilonin, edhe thujmë, piqët i dytit, kjo është ekuacioni parë, ekuacioni dytë, edhe ekuacioni tretë, për ekuacioni të tretë, i thujmë, x-i është 39 minus ypsilon, për ekuacioni dytë është z-i është 35 minus ypsilon. X-in edhe z-in i zavendësojmë të ekuacioni parë, do më honë, 3-shin dhe 2-shin e zavendësojmë në ne. Edhe, që është x-i? X-i është 39 minus ypsilon, plus ypsiloni është vetë ypsilon, s'ka nevoj me zavendësu, edhe z-i që është 35 minus ypsilon, barazime qka me 60. Një ypsilon me këta eliminuhet, këto dy jam ledhen, 9 plus 5, 14, 7, 6, 3 plus 3, 6, edhe një, 7. 7 minus ypsilon është barazime 60. Pra, të dalim faqe tjetër, vër më pa më mirë, edhe vazhdojmë. Njuhurat i qësë me njën, pa njuhurat me njën, edhe jetë 74 barazim minus 60,
është barazi me ypsilon, çka bëra këtu? Me plus ypsilon minus 16. 74 minus 16 është 14, pra ypsiloni është barazi me 14. Edhe thejmë se topat e bardhë të cilët gjinden në çantën e ti janë C14. Topat e bardhë, pra janë bardhë 14. Po në qovë se kemë kurreshte me ditë sa kënë topat zi edhe sa kënë topat kuqë, atër vetëm këthemi edhe i zamencojmë edhe thëjmë x-i është 39 minus ypsilon, pra kemë 39 minus 14, ypsilon e ke 14, edhe kemë 9 pa 4 është 5, 3 pa 1 është 2. Topat kuq janë 25 topat e kuq, edhe topat zi janë 35 minus ypsilon, 35 minus ypsilon është barazime, 35 minus ypsilon është 14, barazime, 5 minus 4, 21, topa të kuq. Për verifikim, thujmë që x plus ypsilon plus z është barazime 16, sa është x-i? X-i është 25, sa është ypsiloni? Ypsiloni është 14, plus sa është z-i? Është 21, është barazime 60. I mbledhëm këtu, 1 plus 4, 5, plus 5, 10, 0, 1, 2, 3, 5, plus 1, 6, 60, që është barazime 60, edhe me këtë, e përfundojnë do në tyre, ju falem dhe përmendim, shifëm në video tjera.